Deputetja e Kuvendit të Kosovës dhe antarja kryesisë së PSD-s Besa Baftiu vuri në dukje të gjeturat e raportit të Komisionit Evropian për rritjen e numrit të aksidenteve në vendin e punës. Si pasaj, në vitin 2018 është më i madh numri bizneseve të krijuara se sa numri i inspektimeve në këto biznese. Inspektorati i punës në Kosovë metet një nga hallkat më të dobta të zhvillimit institucional dhe ligjor, pasojat e të cilës po i huajnë punëtorët. Për pasoj, numri i vdekjeve dhe aksidenteve të rënda në vendin e punës është rritur, gjë që nënvizohet edhe tek raporti fundit i Komisionit Evropian për Kosovën. Në Kosovë numërojmë diku mbi 165.000 biznese aktive, nga të cilat 9.963 biznese janë krijuar vetëm brenda vitit 2018. Nëse gjithë inspektimet e bëra gjatë vitit 2018 janë bërë në biznese të ndryshme, i bie që mbi 94 biznese nuk janë inspektuar asnjëherë. Drejtori i inspektoratit në komunën e Prishtinës, Adonis Tahiri, theksoi nevojën e rritjes së numrit të inspektorëve të punës dhe trajnimin e atyre aktual për zbatimin e dispozitave ligjore lidhur me sigurinë dhe shëndetin në punë. Gjendja në terren, karshi numrit të vogël të raportimeve për shkelje të drejtave të punëtorëve, është tregues kryesor që punëtorët nuk i kanë informatat e duhura mbi të drejtat e tyre. Përveç që duhet të rritet numri i inspektorëve, duhet të bëhen trajnime profesionale për ta në zbatimin e dispozitave ligjore lidhur me shëndetin e punëtorëve dhe parandalimin e rrezikut në vendin e punës. Gjatë vitit 2018, 24 punëtorë kanë humbur jetën në vendet e tyre të punës.